Ilirmeta, presidenti i Republikës, mendon se ka bërë të gjitha hapat e nevojshme për evitimin e krizës politike, kushtetuese, institucionale dhe të përfaqësimit, por ai thotë që politikanë të caktuar nuk duhet të fshihen pas ndërkombëtarëve dhe apelon që të qëndrojnë larg pazareve të momentit. Mendoj se klasa politike e shqiptare duhet marrë përgjegjësitë e saj dhe nuk duhet të fshihet pas asnjë ndërkombëtari, siç ka ndodhur deri tani. Dhe çështjet duhet zgjidhen me dialog, në mënyrë transparente, në mënyrë parimore, larg pazareve dhe kishpërdorimeve, qoftë të ndonjë ndërkombëtari. Kreu i shtetit pranon ndikimin rus në vendet e rajonit, por nuk beson se Shqipëria preket nga presioni i Kremlinit. Ne jemi të ndërgjegjshëm për ndikimet shpesh toksike për fat keq të Rusisë në rajonin tonë, por nuk besoj se ky është një problem në rastin e Shqipërisë. Ne do donim që Rusia të respektojë zgjedhjen e gjithë popullit të rajonit për të integruar në Bashkimin Evropian edhe në NATO, por është e drejta e saj të reagojë ndryshe, por nuk duhet ta katandisim rrezikun rus si rrezikun anglo-amerikan në periudhën e të kaluarës për të fshehur shkaqet e vërteta të kësaj krize kushtetuese, politike, morale, përfaqësimi, të cilat janë të krijuara nga ne. Pak ditë më parë kryeministri Edi Rama deklaroi se Rusia është kundërshtare e fortë e procesit të integrimit evropian të vendeve të Ballkanit Perëndimor, përfshirë edhe Shqipërinë.